Vllaznia ka marrë një fitore më të lehtë se çpritej përballë Tiranës në basketbol për meshkuj. Shkodranët kanë fituar me 11 pikë diferencë në shifrat 78-67, duke qenë para dhe me pika varazh në përballje direkte, sepse në Tiranë shkodranët kanë humbur me vetëm 5 pikë diferencë. Pas ndeshjes, trajneri i Vllaznis Bledar Gjeçaj u shpreh i kënaqur për fitoren, por nuk mohoi nervozizmin e tij në fund të lojës, duke qenë se kërkoi që rezultati të ishte edhe më i thellë, sepse vlen për pika varazhi në fund të sezonit. Ekipi pasqyroi vlerat e vërteta. Ne jena, dhe më thonë me këtë, ne ishe të regun që jena pretendentat serios për titullin kampion. Edhe si që është ekipi, edhe me këto lojtore që është ekipi, jo pa vetë. Me gjitha se me pak kujtis në fund, rezultati mund të parote me i diferencë të mëndë, gjë që të tishtë i rezervë për ne. Për ne jeno është ta pa të shenë në rëzizmit, me që të më qina duhet diferencët, kur i për raport, kemi më me 5 pikë atje. Vllaznia Tirana ka qenë një ndeshje përgjithsisht e kontrolluar nga Shkodranët, ku që blut kanë dominuar kryesisht pjesën e parë duke fituar në gjysmën e parë të ndeshjes me 21 pikë diferencë, 44-23. Në dy periodat e dyta, Tirana përmirëson në lojën e saj ndërsa Vllaznia neglizhon. I gjithë takimi mbyllet me fitoren e Shkodranëve me rezultatin e përgjithshëm 78-67, duke mbajtur kështu vendin e parë në renditje.